Përshëndetje sërish të gjithëve, unë jam Sipur Abitri dhe bashkë do të jemi në hapësirën informative të Tirana Live. Në fakt do të ndjekim drejt për së drejti një aktivitet, është ministri i Arsimit zonja Ogerta Manastirliu në shkollën 14 nëntori në Durrës. Për ciklin 2024-2025, për projektet për rehabilitimin dhe rindërtimin e shkollave dhe gjithashtu palestrave dhe tereneve sportive, janë në dispozicion të bashkive dhe projekteve që ato do të sjellin rreth 1.3 miliard lekë, të cilat do të shërbejnë pikërisht për modernizimin, për përmirësimin e infrastrukturës shkollore. Jemi duke bashkëpunuar me bashkitë që në periudhën e përgatitjes së projekteve të prioritizojmë ato shkollat të cilat kanë nevojat më të mëdha, ndaj ne jemi shumë të angazhuar që jo vetëm përfundojmë projektet që kemi nisur nëpërmjet financimit buxhetit të shtetit dhe brenda 2024-s me financimin e buxhetit të shtetit janë 30 shkolla të cilat përfundojnë në bashkitë e vendit dhe hapim pra ciklin e ri të financimit ku presim projektet nga bashkitë dhe së bashku me mbështetjen e ministrisë së arsimit, financimin e qeverisë shqiptare, të mundemi të hapim kantiere të reja kudo në vend. Oficerët e policisë kanë shkuar sot paradite në banesën e ish kryeministrit Sali Berisha për të verifikuar zbatimin e masës së sigurisë arrest në shtëpi. Prej datës 30 dhjetori, ish kryeministri në hetim për korrupsion është në këtë masë sigurie të vendosur nga gjykata e posaçme i izoluar në banesën e tij. Masa e sigurisë parashikon mbikëqyrje policore që do të kryhet me kontrole të herpashershme dhe të befasishme në banesë. Ish kryeministri vijon të shkel vendimin e gjykatës që i ndalon të komunikojë me persona të tjerë përveç atyre me cilët bashkëton. Berisha nga dritarja e shtëpisë së tij ku qëndron në arrest shtëpie i drejtohet militantëve të pakt që mblidhen poshtë pallatit të tij. Vjojme informacione, drejtoria e përgjithshme e burgjeve kërkon vendosjen e Dan Hutrës dhe tret burgosurve të tjerë në regjimin e posaçëm 41 bis. Vendimi vjen një ditë pasi uniformat blu kapën në flagrancë Hutrës bashku me Martin Kaplanin, Geraldo Veizain dhe Feti Kovacin në tentativë sipër për t'u arratisur nga burgu i Fierit. Në dhomën që ishin të akomoduar, të para burgosurit kishin nisur prerjen e zgarës së dritares me mjete të improvizuara. Të dhënat paraprake tregojnë për bashkëpunim ndërmjet katër burgosurve për thyrje të sigurisë dhe tentativa arratisje. Prokuroria është duke kryer hetime për ngjarjen ku veç Dan Hutrës janë përfshirë dhe Martin Kaplani, Geraldo Veizain dhe Feti Kovacit, cilët ishin nën masën e sigurisë arrest me burg të dyshuar për vjedhje. Katër persona u arrestuan nga policia e Sarandës pasi dyshohet se do të rrëmbenin një 49 vjeçar për një borxh të pashlyer. Të rinjt ishin të gjithë të armatosur. Policia e Sarandës arrestoi 4 të rinj të cilët dyshohet se do të rrëmbenin një person në qytetin Bregdetar. Në pranë nga janë vënë Juliane Sandri Brinja, Gjergji Prenga dhe shtetas i grek Angelos Tsiberis. Ata u ndaluan të enjte në rrugën Skënderbeu në lagje numër 1 të qytetit. Gjatë kontrollit në automjet në vendin e pasagjerit ku qëndronte Juliane Brinja, person me precedent penal, policia gjeti një armë zjarri pistolet dhe lidhëse plastike që u sekuestrua në cilësinë e provës materiale. Dyshohet se këta të rinj në kërcënimin e armës do të rrëmbenin një 49 vjeçar për një borxh të pashlyer. Ndaj tyre janë ngritur akuzat heqja e palishme e lirisë, mbetur në tentativë, kryer në bashkëpunim dhe prodhimi dhe mbajtja pa leje e armëve, armëve shpërthyese dhe municionit luftarak. Për arrestimet reagoi edhe ministri brendshëm Taulan Balla, i cili shkroi në rrjetet sociale se policia e shtetit duhet të bëjë gjithçka për parandalimin e ngjarjeve kriminale dhe goditjen e mbajtjes pa leje, të cilat ndikojnë drejt për drejt në rritjen e parametrave të sigurisë së jetës dhe pronës së qytetarëve. Kuvendi i Shqipërisë prej kohësh nuk po ja del të bëjë 84 vota për të miratuar disa ligje me rëndësi. Kjo për shkak të përçarjes së opozitës dhe kaosit që ajo shkakton në parlament. Reforma zgjedhore, korrigjimet e reformës në drejtësi, zgjedhja e avokatit popullit dhe deri tek amnistia për të burgosurit po zvarriten në mungesë të konsensusit. U bën 20 muaj që Kuvendi i Shqipërisë nuk po zgjedh dot një avokat të ri populli. Pasuesi i erin dhe balancës duhet të marrë 84 karton një shirë në parlament. Ky është akti që mbaj rekordin e pluhurosjes në sirtarët e kuvendit, e me gjithë rëndësin e vetë nuk është më kryesori.
Si fillim ligjvëndësit duhet të korrigjojnë rregullat e votimit, duke bërë një reformë zgjedhore. Cilat do qofshin ndryshimet që i leverdisin secilës pal, në fund do duhet konsensus, pasi Partia Socialiste nuk i ka e vetme 84 mandate. Zgjedhjet e ardhshme nuk mund të bëhen me këtë kuadër ligjor që kemi në fuqi. Pasi vetëm gjykata kushtetuese ka dhënë 3 vendime detyruese për korrigjimin e kodit elektoral. Por nëse për reformën zgjedhore dialogu mund tjeti vështirë, sepse palët kanë pretendime të ndryshme për përmbajtjen, një tjetër nisëm kanë ngelur në sirtar për munges kurajoje për të bashkuar votën. Një grup punë dy palësh për korrigimin e reformës ndritësi ka punuar për detajet, por ligjet nuk janë sjellë në kuvend për votim duke parë klimën e papërshtatshme parlamentare. Thuaj se për të njëjtën arsye, burgjet vijojnë të kenë kapacitet të rënduar, edhe pse një amnisti penale për veprat e lehta është në kuvend dhe pret një shkelje syri për 84 vota. Ndër të tjera, presin për një rrogë më të lartë edhe gjyqtarët kushtetues. Por këtu, panorama është edhe më pikante. Një ditë e bukur vjeshte, Lulzim Basha deklaroi se për këtë çështje do të bashkonte votat me Edi Ramën. Ne nuk do të bëhemi pjesë e lojrave hidh gurin e fsheh dorën. Partia Demokratike dhe grupi parlamentar do të votojë pro. Por kjo nuk ndodhi asnjëherë. Dhe në fund seancës votat nuk u bën. Kryetari i PD-s nuk solli dot pranë majorancës ai deputet sa të bëheshin 84 mandate. Superpagat për kushtetuesen janë ende një premtim i pambajtur. Këto nisma janë zvarritur prej muajsh të ndikuara edhe nga kriza e brendshme e Partisë Demokratike dhe marrëdhënia e Partisë Socialiste me të gjitha këto pjesë të opozitës. Me kuvendin që si kryetar të PD-s një Lulzim Bashën dhe si kryetar të grupit parlamentar të PD-s një Gazmend Bardhin, çka pamundson dialogun dhe në fund konsensusin. Për ABC News, nga Kuvendi i Shqipërisë, Esiona Konome. Jemi rikthyer drejt për së drejti në Tirana Live, vijoj me informacionet. Viti 2023 ka qenë më i mbari në sektorin e imobileristë në Vlorë. Çmimet e apartamenteve u rritën me më shumë se 50%, por pavarësisht trajtimit, kërkesat nga vendasi dhe të huajt kanë qenë të larta. Çmimet e apartamenteve në Vlorë u rritën më shumë se 50% vitin e shkuar, por pavarësisht trajtimit, kërkesat ishin të larta. Arben Breshani, kreu i dhomës së tregëtisë, e cilëson vitin më të mbar në sektorin e imobilierisë. Viti 23 ishte viti i rritjes së çmimeve në një mënyrë pak të lartë, që do të thotë që çmimet e banesa u rritën me 50% dhe në disa raste edhe me 100%. Arsyet e rritjes së çmimeve, sipas tij, janë dy. E para ishte investimet që janë bërë në qytetin e Vlorës, që kanë kthyer qytetin e Vlorës në një qytet atraktiv. Dhe arsyeja e dytë e rritjes së këtyre çmimeve është rritja globale e rritjes së çmimeve të materialeve të ndërtimit, të cilët kanë bërë që të rritet edhe kostoja e ndërtimit në këtë sektor. Përveç shqiptarëve, interes pati edhe nga të huajt, ndërta italianët dhe norvegjezët. Italianët janë kryesorët të cilët të dëshirojnë të jetojnë në qytetin e Vlorës, bile po spostohen nga Portugalia, po vinë në drejtim të qytetit tonë. Ka dhe shumë shtetet të tjera, sidomos Norvegjia, që janë dëshirojnë që të jetojnë në qytetin e Vlorës. Parashikohet që edhe përgjatë këtij viti kërkesat për apartamente e biznes në qytetin bregdetar të jenë po aq të larta. Sot në Kapshtic ka patur fluks udhëtarësh. Autoritetet greke në kufi po punojnë vetëm me dy sportele duke shkaktuar her pas here rrahë të gjata dhe pritje. Fluksi i migrantëve, të cilët udhëtojnë drejt Greqisë, është rritur ndjeshëm gjatë të premtes. Në pikën kufitare të Kapshticës, në tokën neutrale her pas here, u krijua rrahë gjatë mjetesh që prisnin të kryenin procedurat. Policia kufitare greke, pavarësisht shtimit të lëvizjeve në kufi, punon me dy sportele në hyrje dhe dy në dalje, ndryshe nga ditët e para të vitit, kur pala greke punonte me kapacitet maksimal personeli. Prej të premte, sportelet janë reduktuar, çka ka krijuar radhëmjetesh në kufi. Ndërkohë, policia shqiptare kufitare ka hapur 5 sportele në dalje dhe 2 në hyrje, duke përpunuar me ritme të larta dokumentacionin e udhëtarve dhe mjeteve. Autoritetet e kufirit i kanë kërkuar policisë greke të shtojnë personelin dhe sportelet për të lehtësuar kalimin e emigrantëve drejt vendit fqinj.
ishte drejt për së drejti i Tirana Live. Mirë, tani unë do t'ju ftoj të ndjekim një material, një specialet përgatitur nga kolegja Ema Shazivari, ku rrëfehet historia e Katerinës, e cila disa muaj më parë solli në jetë fëmijën e 10. 31 vjeçaria dhe bashorti i saj, Idajet Musaj, rrëfen emocionet, sfida dhe vështirësit e jetës së përditshme. Është Resti, Muhameti, Gjergji, Anila. Anila ja koshkje. Është Joana, Jonela, është Beqari, është Besiana, është Floriani. Floriani është i vogli fare. Është edhe Rasuli. Idajeti po përmend emrat e 10 fëmijëve të tij. Bashkë me Katerinën, bashkëshorten, janë bërë prindër për herë të parë në moshë fare të re. Fëmija i parë, Rasuli, lindi kur Katerina ishte vetëm 15 vjeç. Lidhja e tyre lindi nga dashuria. Para se të martohesha, punoja në Saran. Punoja, bëja mllaç. Edhe aty kam ndetur te ca njerëz të mamas. Edhe u dashuruam. Pleks gjaku. Familia me 12 antar jeton në Levan të Fierit. Katerina është 31 vjeç dhe po rrit 10 fëmijë. Po dashëm shumë fëmijë, ne ja bërëm shumë fëmijë. Vet doja shumë unë. Ja. Do unë ne. Ala, ne kam çfarë kaj. Më i vogli prej tyre është Floriani, që ka ardhur në jetë në qershor të 2023-shit. Nëna e re thotë se rritja e tyre është e vështirë. Ua! Hajde, hajde le Florian. Hajde. Tata, shikosh të vish në darkë, atë çfarë zhurmë e bën këta? Ai kur vjen? O, baba, më që mëndër këta, doj këtu tjetë, më thotë më. Po mua e se mua, ti dhe të tje po më qëri me këta, më që mëndin mua të. Meri me vete i se mua. Kësi është jeta juaj me 10 fëmijë? Katastrofë. Për fatë keq, një ndim ekonomike që marim, nuk i ushqej dotën dhe me buk të thatë. Idajeti është burimi i kryesorit të ardhurave për familjen e ti. Malë që epet mundësia dhe fëmijëve, po dhe unë, dalem blet bidona kanache që me zori ushqem, nuk e kemi mundësin, e dreta mua beti. E ndimojnë edhe dy fëmijët më të rritur, që ka nisur të bëjnë të njëjtën punë si ai. Edhe qunat, më vinë keqë për ta se vetëm ngelen duke mbledhur plera. Të gatuash për 10 fëmijë nuk është as pak e thjeshtë, por Katerina e ka gjetur zgjidhjen. Po mirë, si është të gatuash për 10 fëmijë? Me të keq. E vështirë. Qa të bëjnë? Sa qa rruga të uan të zakonisht tyra? Po gjithë patatesh, supë, oriz. A, sa fëmi janë? Unë i them, ja përsh njën, po ngelli për neve, së ngelli jemi të ngopur mi afton ku janë fëmija. Fëmijët më të mëdhenjë, ndihmojnë prindërit në rritjen e të vegjëlve. Më të vegjlit nuk kanë shumë lotra si bashkëmoshatarët e tyre, por ditën e kalojnë me zgëzimeve të moshës. Katerina dhe Idajeti janë të lumtur me familjen e tyre, që tashmë e shohin të plotësuar. Zbaj ma i mbyda. Dashuria është shumë e keqe, është edhe mirë, po e keqe. Ne me e gëzojmë dashurin. Dhe kemi ardhur në fund të Tirana Live me mua si Burabitrin, po për çdo informacion i mjafton klikoni në faqen abc.news.al, ku me vetëm një klik përdisoni me të reja dhe zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota. ABC News e gjeni edhe në Valt Radios në frekuencën 105 FM. Bashkë do ndajemi këtu. Miropafshim.